Familia Gojcaj I Bënmedi e Komunitetit se në datën 18 djetor 2020 ndroi jetë Fran Vaseli Gojcaj I lindur më 15 mars 1928. Bashortja Maria, djent Petriti, Roku, vajza Valentina me gjithë familjen dhe vlezrit e motrat e ti, nxjerrin hatrin për të ndjerin Fran së bashku me vllaznin Gojcaj. Familia pret ngushëllimet e rastit. Prej orës 4 deri në orën 7 të mbrëmjes në Funeral Home Vuce Calcaterra and Sons në 54880 Van Dyke Road në Shelby Township, Michigan 48316. Mesha për shpirtin e të ndjerit do të mbahet të hënën në orën 10 në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills, ndërsa varrimi do bëhet pas meshës në varrezat familjare Resurrection Cemetery në 18201 në Clinton River Road në Clinton Township, Michigan 48038. Ju lutemi përdorni maska dhe mbani distancën sociale. Shpirti I tij pushoft në paqe.